Pro zemra dhe zër, japi qka dush, dersa t'ja jepsh emrin Allah, cilësit e ti, emrat e ti, veprat e ti, t'ja mësojsh mirë, vetëm qatar ka muqetsua. Andë t'i shikon njerëzi, krejt vepra qka i ban dhe zër janë për muqetsu. Droga, për muqetsu. Rakia, për muqetsu. Zinaja, për muqetsu. Krejt argëtimet qka i ban njerëz, qka i shpikin, lojrat e ndryshme, për qka i ban dhe zër? Me dalë pisikleti qka ja ban jeta pa Allahun me mbulu me e këto. E thëti për në kajimi kote ki në shprasi të si në shprasi. Andaj e ki pa një moment këtë ja mirsh i këtheja ta zapi minja. E ki pa ati rakijis pak mi amur rakijin, a i ka qef në stop tapije. Pse? Se ik pja zapi. Andaj dhe ku shkun livra ata, qështu e përmendin? E mora një gotë dalë pisikleti, i shkrujt ato fjalë poezie romantike, dalë bicikletit. Apo, krejnë dhe zë shka kjo, e ngova një muzikë për shka? Dalë bicikletit. Pro jetë e ranë, e pita një, ha, një cigare. Apo, të shidhënohë, dikush me kru haram, e mua vetë tjetër. Për shka e pijo dhe zërë? Me dalë bicikletit. Tho t'i përnë ka ime lëgjëzije, s'ka, këtë e kije, gabim e kimorë. E qka du t'me konsumu? Emra dhe cisit Allahu te bareke ve teala. Për ndryshe, adha. Pasaj vazhdan dhe thot, wa yakunu ahabbu ileha mimma siwaha. Jo veç kaç, masi ta mësoje kush është Allahu, cilat emrat e ti, cilësit e ti, me dash mas shumë disë gjithë shka. Dhe këta pa një logarin vetës. A është Allahu ma i darë se ti, se gruja jote, djali jote, vladi jote, qika jote, baba jote, kerri jote, shpia jote, pasuria jote, keçka i do ti. A është Allahu, ku i Allahu te ti, emri ti? A ki ka funi dikona amidis atë pare. Jeta jote dhe lumëturia jote në varët në cilin rëndë ki zotin të antëbare kjo vëtjale. Thatë që e khul islamu në të imije duke folë për rëndësin e mësimit e emra dhe cisivit Allahu të bare kjo vëtjale. Thotë, men kene fi kalbihi edna hajatin wa talebin lil ilmi au nahmetin fil ibada jekunu l'bahru an hadhe l'babë e suari anhu wa ma'rifetu l'haqqi fihi akbaru me kasidi wa a'zami me talibihi. Thot në mëgjmua, vëllimi 5, thot, kush do që në zemrën e ti ka minimumin e jetës, pro kush do që në zemrë i punon mas pakti që është e mundshme, dhe që ilmin e kërkon me mas pakti dozë, dhe ka uri për adhurim, thot, hulumtimi i kësaj teme, cilësive dhe emrëve të Allahu, dhe pyetja për këto tema dhe njohja e vërtetës në këto tema do të jetë qëllimi më i lartë i tij dhe synimi më i kërkuar i tij. Do thoshë i xhusam të imje. Kushdo që zemra pak i punon. Tani na mundam e vërtet sa na punon zemra. Thot, më kanë që i punon zemra, pyetjet më të shumë ta çka kam i bë, hulumtimet më të shumë ta kam i bë rreth emrave të cilëve të Allahut te bareke ve teala. Tani zbritet këta në fushë. Qka vesi njërzit? Po qka pysi njërzit? Qka ju interesan njërzit? Andaj ti shëllë dhe njërzit në qfar gafleti jetojnë. Ka njeri, vallaj, këtë jetën e ka që, ku shkoj filani, me kanë ri filani. Mi thonë ti, stupanua, këtë energji, me hargju, me mësu kusha Allah. Qfar e imra kaj, qfar e imra kaj. Ka njërzit nësë të pytë për shemë për një fush. E hargjën energjien që aty. Tho që e kërësëm dhe i bje, më konë që zemrën pak e këtë gjallë. Pak e këtë gjallë, krejt mundin e jep me mësu për emra dhe cisit Allahu të bareke vë tjala. Tho që i khrisam të mi gjithashtu në volimin e pesën me gjmu el fetawa. Thot, vë lejset in nufusu sahihat u ila shejin eshwa kamina ila ma'rifet i hadhe l'emr. Thot, shpirtat e shnosh që s'kan smuje, nuk kanë dishka që i mërë mali ma shumë, se sa me njoft këtë punë, me njoft Allah. Pra, keni pa njëri dhe zër, gjithë shka shka do. Qka do? Në varësi se e do e mërë mali. Pra mali është i lidhë se e do. Dhe se në ripa diqka se e do. Pra mali është në ripa ta. E të mërë mali me pa. E kështë mëra. Thot, që e khullisë në më të imi e. A i shka e ka shpirtin e shnosh. Pra së është i smut. Seni mas shumëti që e mërë mali me dit është Allahu Gjeli Gjelalu. Tani, në mujna me bo një logaritë vogën kë